Qa ma veti, do? Unë dhe Selimi. Dhe ai ma vetë s'keni pas kur ju, të dy keni nxjerrë bot mi njëri tjetrin dhe kaq keni respekt ndaj njëri tjetrit, ma e di që ketja, ti ke Po mi, atë e kam, atë e kam, si njeri pa tjetër. Kush e dur? Po mundohem edhe me të Kush e ta dur? Kush e smuk do? Kush e smuk do? Olivia! Unë po e nxora fjalën. Theri djalën. Po bone e lujte, po çka mërë të punu që ke bo vetës. Unë? Po për atë zot në qofsha këtu, gjumë s'ke për të fletë mo këtu në shpi. Bone të pash me atë. Jo, jo, një sekond, një sekond, jo, jo, një sekond, një sekond. Një sekond, Livia. Livia. Me atë që po Livia, thot ky. Livia, loj të përbashkët. Unë me atë gocë nuk bëj mo kur, po që do folim se do na kapi sfida, se si ku të shkoj o vlla? Ku të shkoj mërë ti? Si Po flas me mala me stenal do ketë drejt. Po Po ç'të jo, bëj mas tash? po them për atë punë, unë thash ashtu siç keni Ashtu siç nejt. kam qenë. Po. S'bën kur më. Po keni loja pra nëse se kap. E, ka maruaj muhabet. Pra nëse se kapni. Pse? Ka maru. Po duhet me vendos tani që janë bashkë, se ma vonë s'ja vlen ma, Që se edhe du? 3-4 javë mbyllet Po ajo. që edhe du? nuk pafshim. Për çfarë? Pra, jo, o janë tani o s'janë, duhet me gjetë klut, klus, do me thanë, duhet me gjetë detajet, a janë a s'janë. Stenal do thot po, unë s'jam i sigurt. Por unë e shoh Selinin, që duket që është sepse nuk po e Mbrapa sulmon. krahëve të mi? Dhe ajo kur sulmon, ajo sulmon Mbrapa fort. krahëve të mi? Edhe ka një Mbrapa jam urrejtje. jo, jam ofendu Kaq. te ajo pjesë. Mbrapa kam krahëve të mi, vendosur dhe shnet. ti të bësh loj kundra me mbrapa krahëve të mi, mos ma thush në sy. Të gjitha që kam pas ja kam thonë në sy. Kanë lënë gimbën kurban për pjesën e lojës. Po. Po, dhe do kisha thënë faleminderit, do vazhdojmë akoma, jena këtu. Në shtëpi çdo gjë mund ndodhi. Jo për Selinës, për Zagarve, për Kristit. Bravo. Për Gretës. Prandaj e lash të muhabet kështu, që unë do shkoj koherent, drejt për drejt, deri sa të ma thot në sy, që nuk dua. Ajo donte me dalë se sikur e përdorur, sikur e përdorur, pa.